Universiteti Epoka, një vazhdimësi i suksesit të kolegjive turk, është përbryer me çmimin harku ndërkombëtar i Europës në kategorinë e artë si vlerësimi i punës së jashtëzakonshme ka cilësive, leadershipit, teknologjisë dhe inovacionit në edukim. Çmimi prestigjioz jepet nga Business Initiative Direction me seli në Madrid, Spanjë dhe u kurdohet universitetëve më të suksesshëm në botë, që kanë si synim të punës së tyre zhvillimin e qëndrueshëm dhe primativ në zhvillimin e teknologji. Në fakt, kjo nuk është suksesi vetëm institucionit. Vetëm muaj më parë të vitit 2012, Universiteti Epoka është renditur si universiteti numër 1 në Shqipëri sipas Webometrics. Këto institucione të renditjes së universiteteve bëjnë me dije se Epoka me dinamizmin dhe multikulturalitetin, me staf dhe student nga 15 vende të ndryshme të botës, është afirmuar si një universitet i gjeneratës së re në Ballkan. Këto arritje rikonfirmojnë faktin se Universiteti Epoka, krahas pozicionimit si universitet elitar në Shqipëri, po fiton dhe një njohje ndërkombëtare. Një herë si kjo reflekton më së miri përpjekjen e universitetit për të pasur mësimdhënie dhe hulumtim shkencor të klasit botëror. Drejtuesit të lartë të universitetit konfirmojnë faktin se universiteti po rritet me shpejtësi si në numër dhe në cilësi. Të qenit e universitetit më ndërkombëtar në Shqipëri është më shumë se një arritje e thjeshtë, dhe kjo është më shumë se vetëm një rezultat i suksesshëm i përpjekjeve të stafit akademik dhe administrativ. Këto përmirësime të vazhdueshme janë hapa të mëtejshme drejt qëllimit fisnik për të krijuar një mjedis akademik të përshtatshëm për shekullin e 21.